Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Vazhdem me jetën e pejgamberve, të cëtë pejgamber, disa për e tyre i kemi ndëgju, e disa nga të tjerit nuk i kemi ndëgju. Sot do të flasmi, do t'ja fillojmë prej një pejgamberi që rallë herë ndëgjem, që rallë herë ndëgjem në për ligjeratet e tona, është pejgamber që rallë dhe përmend të emri ti, është pejgamberi i Zotit, Kalib ibn Jufna. Kalib ibn Jufna është dhondri i Musës a.s. i cide e ka pas për gru motrën e Musës a.s. Merjemën radiallahu anha. Dhe ky ka qenë pejgamber i Zotit që Allahu azze ve xhel në mënyrë indirekte e përmend në suretul Maide, ku thot Allahu azze ve xhel udkhulu alayhim al-baba fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Përmendet Kalibi alayhi salam në çlirimin e Mesjidit al-Aqsas si pjesëmarrës të gjashtërimit të tij, po atë ka jo si pejgamber, por se ka qenë si ndihmtar i bëni Israelve, dikur më vonë Allahu azza wa jall këtë pejgamber, këtë burrë të mirë e ban dhe e shëndron në pejgamber të Zotit, i cili do të jetë në shërbimin e dinit të Zotit, i cili ka thirrë në Teuratën, i cili të Teurati u shpall Musës alayhissalam, i ka thirrë njerëzit në njësimin e Allahut azza wa jall dhe kështu me radhë. Pas këtij pejgamberi vjen me radhë Ilyasi alayhissalam. Ilyasi a.s. Në gjuhën arabë është Ilyas. Në Kur'an Ilyasi a.s. përmendet tre herë. Njëherë përmendet në surët nuk përmendet surën Bekare, po nëse zgabën surët Taha. Apo afës? Sa i dhjumë po. Përmendet në surëtul Enam. Përmendet së pare në surëtul Enam, në vazhdimësi me pejgamber tjerë. Pastaj përmendet në surë tjetër, në suretu Safat, njëherë përmendet me emrin Ilyas, e pastaj përmendet në fund të suretu Safat, Ilyasin. Përmendet Ilyasin. Ilyasin është gjuhë e njohur në gjuhën arabe, formë dhe metodologji e njohur, kur Allahu Azza wa Jall apo arabët, ndonjëherë e përdorin që inin jashtojnë ndonjë emrit në shenjë respekti dhe nderin ndaj tij. Saqë do ta shifnë më vonë o selamun alel Ilyasin. Thotë Allahu Azza wa Jalla paqja qoftë mbi Ilyasin. Do ka thonë jo, Ilyasin e tosh për qëllim mbi Ilyasin, familjen e tij dhe pasuesit e tij. Dhe pasuesit e tij. Sikur të na që thënë Hasanu vetë kështu me radhë. Do thotë me kabile kur e përmend me dekan i themi jashtojmë atë shtojtën në vit. Që thëmi ajo kabile komplet përfshihet në atë muhabet që na e kemi tregu. Thot Allahu Azza wa Jalla, wa inna Ilyasa le min al mursalin. Thot me të vërtet, Ilyasi ka qenë nga pengamberet e Zotit. Në thot gjithë se në Kur'an, në kretë Kur'ani tre herë përmendet Ilyasi alayhi salam. Në suretu Safat që ne e përmendme, shtash do të shifni se në fillim të surës përmendet vetëm Ilyasi alayhi salam. Në suretul En'am përmendet me pejgamber tjerë bashk. Këtu përmendet në vetë dhe i treguat gjithë tregimi i ti. Pas e dhe të Allah dhe del, idh kale li kaumihi e letet teku, kur i tha popullit vetë, as kini frigën e Zotit, kur themi na, as kini frigën e Zotit, as kini frigën Allah dhe dhe gjen, a heq nuk prekin argument e Zotit të ju, a kini vesh pak, a kini vesh andëgjoni, qka flitet kur themi Zot, a të rënqetët i trupi, a merë veshti prej fjallës Zot, a kupton diçka ti nga fjalla Zot. Këtë shtu dhe tëtë në këtë formë, Ilyasi a.s. e këshiloj popullin e vetë, e la të të tekun, të askini frigën e Zotit, a hiq se ndini fjallën Zot Allah në zemrën e juve, dhe kjo shpreje është në shprejen butësia, rahmeti, kur dikush të dhime t'i thunë, pas Zotin,
A hiç fjala Zot të ti s'paracet kur gjo? I ki bo 20 vjet, i ki bo 30 vjet, i ki bo 50 vjet, i ki bo malo ma ketë 70 vjet, hiç fjala Zot s'prek të ti? A edhe pak nga dush mu taku me Zot, a i në vetja ajo? Kështu ju tha Iliasi a.s. Ela të të kun, s'kini frigën e Zotit, hiç për ju prek fjale Allahot, sikur që vini edhe pëshkoni, pa ju prek dhe pa ju ndryshu fjale e Zotit. Pastaj ju tha Iliasi a.s. E të du në ba'lën, u e të dheru në ahsenu në khalikin. Sot a e lutni për Zot e kini bo ba'lin, dhe lini ma shpina, dhe i bëjni shirk, ahsenu në khalikin, kryu e si të më të mirë, Allahu të zëgjën. Të fjala ba'l, të fjala ba'l, në dalin mejdan dy mesela. Mesela e parë, fjala ba'l në tregon se vendin ku ka ndodhë kjo ndodhi. Sëtë sot vendin, qyteti ba'l e bek, është do tëtë pjesë e Biladu Sham, që sot bjen në shtetin e Libanit. Sot qyteti ba'l e bek është në Liban. E Allah Azza wa Jall thot e adhuroni ba'lin, thot se ky popull që i bjen në perëndim të Damaskut të ditës së sodit, sot perëndim Damaskut i bjen ky qytet, që bjen në njëse të shtetit të Libanit. Nga një gjemat historie janë këto, edhe kanë dëlidhet fort, sepse sot Biladu Sham është vend më i tallovitur në historinë e njerëzimit. Që ati kanë ndodhën kitë historie për nga mberve, edhe që ati kanë me ardhë kitë nishonet e kiametit. E shifënë kitë për nga mberve, që ati në Mesjidul Aqsa, në Palestinë, janë sirë në Damask, në Jordan, të ta shifënë, në Liban, këtë janë ato Erdul Mubarak, vendet e Mubarak që janë, të shenjta. Edhe sot, i rasish që ati është shumica e problemit në historinë e njerëzimit, edhe në ditën e sodit. E ju tha, e adhëroni Baalin, Baal, thu që ka qenë një idhull, një put, që e pa të ndërtu banor të këti fshatit dhe adhëroni natë. Thu që Baal, ka qenë një femër e bukur, jashtë zakonisht e bukur, që banor të ati fshatit, ishin mashtru mas bukurisë saj, edhe kishin fillu me adhuru atë femër të bukur. Jo rastisht me një farforme deri diku, edhe më ban ky koment, nga se në vazhdim të ajetit thotë Allahu Azza wa Jall, u e të edherune, ahsenu në khalikin. E i bëjnë një shirk, ahsenu në khalikin. Krijuesit më të bukur, më të mirë. I cili është krijues i më të bukurës, më të mirës. Si ka mundësi ti mi bo shirk Allahut, për një bukuri të kësaj dunjoje, a i në vejti. Edhe pse në banë, edhe a i koment, edhe ki koment, por u a përmendi se sot e sot femra mbetet fitne, mbetet sprov, që shumë njeri shkaku i bukuris, shkaku i dashuris, që dashurot nda i dikuit, shkaku e soj dashurie, e kini pa e prish familjen, e len fejen, e lën punën, i pët masuzve të këqia, është fitne sprov. Sa që thotë Muhamedi s.a.s. sprov fitne matë madhe për umetin të më nuk kam lënë mas sprov se sa femra që i kom lënë. Sprova maj madhe për këtë umet është femra ka qenë, është dhe do të mbetët dherin ditën e gjykimit, Zotin e rritë nga ato sprova të kësoj natyra. Thotë Allahu Azza wa Jall, Allahu Rabbukum wa Rabbu Abaikum al-Awwalin. Allahu Azza wa Jall është krijuesi juve dhe krijuesi i baballarëve të juve që i keni pas gjyshve të juve. Allahu Azza wa Jall gjithë ato i ka kriju. Që shkudzoni Zotit me i boshë? Thot Allahu Azza wa Jall, "Fakadhabuhum fa innahum lamuhdarun." Thot këta e përgënjeshtruan. E përgënjeshtruan Ilasin alayhiselam, "Wa innahum lamuhdarun." Së dhe ata i pret dënimin. Thu që Allah Azza wa Jall i ka kërcnu me dënim të ditës së gjykimit, e jo me dënim të kësoj dënjoje, nga se populli Ilasit a.s. nuk u shkatru për kësoj dënjoje. Por se unë nënçmun këtë dënjo, por Allah nuk qoj azab për qelit. Por se atyre ju tha se
juve ju takon dënimi i ashpërt në ditën e gjykimit dhe i la me frikë. Dhe i la me frikë se i pret edhe dënim në këtë dunjo edhe dënim në ahiret. Pastaj illa ibadallahi al-mukhlasin, thot përpas se ropt e sinqert që me sinqeritet e donin Iliasin a.s. dhe respektonin të ratën shpallin e Zotit, u atërak në alehi fil akari. Ky ajet kuranor dhe ajeti që është para në e bën me di një sent se populli Iliasit a.s. është një koment që thud që mbrejti që ka qenë në koni Iliasit a.s. ka qenë zulumqar dhe kur ka marrë vesht për davetin e Iliasit a.s. kishtë urdnu ushtrin e ti që ta vrasin. Sa që thut Iliasit a.s. u tërhek një kohë prej Balebek, u mshef me një vend saktu me dikur ma vonë nuk thi. Disa të tjeri thonë, jo, që ndrej deri në fund, nuk u tërhek priti që të vdes kim bret zulumqar, e pastaj të vazhdojnë më intenzivisht me davetin e vetë, por kur nuk u tërhek, dhe kjo i ka hije një pejgamberi, wallahu alam, si duket nuk është tërhek nga mejdoni davetit, por se ka qëndru këmbgullës në thirin e popullit të vetë, deri në fund të jetës së tij. Sa që thot Allahu azza wa jall, selamun ala Iliasin, paqja qoftë mbi Iliasinët. Mbi Iliasin alayhissalam, familjen e tij dhe pasuesit e tij. Inna kadhalika najzi al-muhsinin, thot na kështu i shpërblejmë bamirësit, njerëzit që i respektojnë urdhnat e Zotit. Innahu min ibadina al-mu'minin, nga sa me të vërtet Iliasi ka nga robët e tonë devotshëm e të mirë, që na patën besu neve dhe i patën respektu urdhnat e tona. Në vazhdim, flasim për një pejgamber tjetër, pejgamberin alayhi salam Eljesa. Kush din diçka për Eljesain? Ne i thena Eljesa. Në gjuhën arabe është Eljesa me ajn është në fund. A din dikush diçka rreth këtij pejgamberi? Po jo vetë. Po, mirë është puna demek. Eljesa thuj që ka qenë gjali i migjës së Iliasit a.s. dhe që thuj që stërgjysh të vetin e ka Jusufin a.s. do thonë jo, gjysh të vetin e ka Harunin a.s. që ta ban me dje se dhe Iliasit a.s. rjedh ose prej Harunit a.s. ose e ka gjysh Harunin a.s. ose e ka stërgjysh Jusufin a.s. që ta ban me dje se këtë pengambert me një farforme në mënyrë direkte apo indirekte lidhen me njëri tjetën, sidomos pengambert e përmendur në Kur'an. E shifni edhe pengambert tjerë që do të mënyrë indirekte dhe pa emër përmendur në Kur'an kanë do një lidhe me pengambert tjerë, sa që si që përmenda pengambert e me përshëm ishte dhondri i Musës a.s. e kishte motrën e Musës a.s. për gru të vetën, ishin nip, ishin mik dhe dhondër. Që ta ban me dije se njëri ju e ban dhondër dikan kër e njef mirë, kër është i devotshëm dhe mundot mi qasime formu me burat e mirë. Që ta ban me dije se kriteri i martesave nuk duhet me qenë as bukuria, as pasuria e as pushtete, por se devotshmëria. Se kër ta bësh mik apo dhondër apo diçka tjetër ndonjë të devotshëm e të mirë, krahas ti në vepra të mira përmendesh edhe ti, siç përmendet edhe Musa alayhissalam te pejgamberi më parshëm që ka qenë miku i tij apo më mirë thon atë ka pas për dhondër. Thot Allahu azza wajel wa Ismaila wal yasa wa Ismaila wal yasa wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Thot Ismailin, Eljesain, Lutin, kretë këta i kemi ndërun dhe i kemi lonë të ndërshëm për gjithë njerëzime derin ditën e gjykimit. E emri tëmve ka mu formen derin kiamet, edhe pse na ato pejgamber nuk i njohim, nuk i dim për së afërmi, ama i përmen Kur'an edhe na i përmen me deri sot. E kini pa, imam i lezon namaz, i lezon në mukabele, i lezon smit, e për cjedh mi këtë historina për derisë të tona, pra si kemi arru këto pejgamber. Se mbetet obligimi jonë si musliman që këto pejgamber të mirë ti përmendmi,
kam bejt edukat të rbija jonë se Allah u kështu në mëson neve. Por përdalim për Ilyasit, Ilyasi alayhi salam përmendet në dhe dhe të përmendet bashkë me pengambertje, nuk përmendet në vetin asni në jetë kuranor. Thotë Allah u zhuzhel vëdhkur, Ismaile, u Eljesa, u dhul kifër, u kullum minel akhja. Thotë përmende o pengamberje, përmende vë umetit tëmët. Oshtë obligimi jonë me vë përmende umetit. Përkujtova, se ja arojnë. Sikur na shumica e kemi arru emrin Eljesa, alehi selam. Ja kemi arru emrin, shumica s'kemi ndëgju atë zho për atë. E thotë Allah, o ti pengamber, o Muhammed, o ju thërës, përkujtovani njerëzve Ilyasin a.s. Folni njerëzve për këtë pengamber, va përkujtoni emrin, punën që e ka bukë i pengamber, i mirë dhe i dashën, përkujtoni edhe për Ismailin, për Dhul Kiflin, kullum minë lakjar, krejt të janë të zgjedhët, dhe këto janë zgjedhëmit e Zotit, Zotit i ka zgjedhë këto, i ka dalun nga tjerit, e ju du të me përmend, e ju emrat të këtyre pengamberve, do t'i përmendmi dhe t'a përkujtoni njëri tjetërit. Punën që ka bujë Ilyasi a.s. Ilyasi a.s. është punën që të njëtën punë që e bëjke Ilyasi a.s. Filloj njerëzit, vazhdoj davetin e pengamberit më parëshëm, gjallit të migjës e vetë, filloj mi thirë njerëzit në besimin e pasër, në Allahun azhvajxhel, filloj që njerëzit t'a përkujton ditën e gjykimit, ringjalljen, daljen para Zotit, shirkun, haramin, zulumin, veprat e këqija dhe kështu me radhë. Ky është daveti i përgjithshëm i Ilyasit a.s. pa ndonjë tregim më të veçantë apo më ekskluziv të këtij pejgamberi, edhe pse do të thotë nëse lexojni historiatë ka mundësi me gjej do të thotë tregime të ndryshme të këtij pejgamberi, të cilat fatkeqësisht shumica prej tyre nuk janë të sakta. Nuk janë të sakta. Me ka që mbarem me këto tre pengamber. Shtash, nëse fillem një pengamber të ri, du të me vo pak sabër. Ose e lom për nejësër. Vendimin bejtët juve. Dojmë me folë për një pengamber, që jam i bindur, që asë njoni nuk e dinë. Edhe ajë që e dinë, i ka 1000 dinar për i me e dhuratë. Jam i bindur. Edhe qëta gjilirë që bëjnë më abet që i kanë 70 vjetë, të mojtë në ders. E 50 vjetë, e 60 vjetë, të mojtë dersu që bëjnë më abet. Edhe ato se dinë, janë i se bon të meqëm. Kurse i dinë ato krejtë, e s'kanë nevoj me ngu më hoqë. Edhe ato se dinë, si ta di e dikush në të verën të më kalëzoj mu, veç ati të që bëjnë më abet, që i shofënë me pisini, të s'pëju kalëzoj kush janë me imra. Edhe ato se dinë, kush kanë dëgju për Shemuilin a.s. Kush kanë dëgju gjemot? Shemuil a.s. përmendet në Kur'an. Hajde. Hajde, ti që ke një hec. Nimi dinari ki. Ha? Si? Jo. Ska qenë gazike. Hajde, cëtën sure përmendet. Kush o ki pengamber? Kush din të shkarët këti? Hajde, një du me gjithë. Ska dhe me. Në betër nimi dinarë në gjithë. Që që? Shemuil alehi selam. Apo jahudite quajnë Shamuel. Të na muslimen njifët si Shemuil. Ato në librat e atinve e gjoni me emrin Shamuel. Ato mi vetë e din, të adini këtë mabet. Na musliman se njojnë këtë pengamber. A përmendet Kur'an, ky pengamber i Zotit në suretul Beqare. Sëtë Allahu Azzajal, Elem tëra ila l-mele'i min bëni Israila, min ba'di Musa, idh kalu li nëbijin lehum mub'ath lana meliken nukatil fi sebilillah. Allahu Akbar. Thotë Allahu Azza wa Jall, a nuk i shifni, a nuk i kujtoni tregimin në mele
e grupit të madh, është për qëllim Beni Israel. Pse janë bu grupi madh, mo? Se Beni Israelet patën deviju apet mas tëmve pengamberve. Ndë gjoni mirë, o gjemot, se një Allah e dina na e bimer apet me e folë këtë tërës. Një Zot e dina apet a e folë me më këtë tërës dë njerë imrin tonë. Kur s'na djetë? Edhe ti një Zot e din, Allah ta mundëson me emnimo këtë mesejnë ndë njerë njëtën tonda. E shqipni se shumica kemi mri vite e vite, kur se kemi ndëgju. Allah e ma kina edhe që ka që jumër për me mësu ndë njerë. Te hapë me vejsh të mësojmë, ta shfridzim Ramazonin për dërës në asjat dhe mësim. Më vëmë atë dhe vëtëshëm se këto këtë regime në e shtë një monin. Në nuk të regojmë gëllë që ka asë prava. Shpegojmë librin e Rabbul Aliminit, Kur'anin, famulat. Thotë Allah Azzajal, a nuk e kujtojni grupin e madh nga Beni Israelet, të cëtë shkun të pengamberi të tyre, li në bigi lehum, i thanë pengamberit të tyre, i baat lena meliken, nuk atin fise bilillah, na e gjej neve një mbret, na e gjej neve një mbret, me cilin mbret kina me bo luft. Pse me bo luft? Sepse Beni Israelet kër e ranë fejnë e Zotit, pa të ardhë ma vonë, një mbret që i kishte emrin Bakhtu Nasr. Mbreti Bakhtu Nasr që përmendën librat e historisë. Pa të ardhë ki zulumqar me një ushtri të madhe dhe pa të shfridzun dinsës dëkjen e Beni Israelve që e këthin fejës shpinën dhe i pa përzon krejt Beni Israelit nga me zhullak saje. Edhe Beni Israelit apet me të në shkretim, apet pa shtet, duke qenë mbret u banën një zmeqa, u banën të nënqmum, jetojshin në përdvendet të shkrejta. Por edhe i Bakhtu Nasri, kur dojke shkreke, i sulmojke, va robrojke grad, va mirke thmit, mi bo argat, edhe i like apet. Kur t'ju kujtoj ka ti kish nevoj për qërbetore, kish nevoj për hamal ma tej për shkreke, va robrojke grad, me zor, edhe shka thmit ative i mirke i shëndrike në hamal. Që mi punu ato pun të ronda. Robi, bëjke robi. Thotë Allahu dhe gjellë. Kale, hella asetum, in kutiba alejkum u lëkvitalu, alla të katilu. Shemuila a.s. pengamber, e din me qëfar mileti ka pun. Tha, mirë ju, po më lip një mund, dhe vacaktoj një mbret, me cilin ju kini me shku me luftu, me mora pet me zhullakson dur të juve. Po dhe ka shku mendja, së në ta luti Zotin, me ardhën breti, e ju masani më shkeni në luft. Je kini zanat? Hem mi thonë pengamberit, hajte luftojna, hem masani mi thonë shkoti ban luft në qëtu pot presit. Si i thanë Musës a.s. Idhe e bënë të varab buke, fa katila. Qëka i thanë Beni Israelit Musës a.s. Shkoti me Zotin tonë ban luft, i na ahuna ka idun, na po ullë mi qëtu në rje dhe pot presim. Kështu i thanë? Shemuin a.s. dha, mirë, mirë, ju po më lutë një mu, ata i lutëshin. Po a ju ka shku mendja se ju i një qësi mileti. Se ju i një qësi mileti. Hem lipni, hem se një dilni në qosh. Hem lutëni, hem lini në loqë, masane i mu. Më shini në loja, masane kretik një mu më lini vetë. Kështu e ka muslimoni, kur ta njëse me hoxën, me djetarin një pun, i del deri në qosh. Na vazni, kur s'kina më bom atë mdhej, për deri sa mësimin e Kuranit e nisin 30 veta me hoxën, mas 2-3 mujve jesin 2 veta. Pra mdhej me qëto 30 mu nisin gjejata, as njës tja, tjeq. A gabim jam, dëni me folë na veç për ato atër, e na me loqë e këtu, kadal, kadal. Kadal, se kjo punë është maraton, lidhën shumë mesele. Lidhët shumë mesele, shumë forma. Ti kur sjen gjendje, librin e Zotit me mësu nërhije, me ujë, e me klime, me sen, e nisë, e le, o gjënë natë, shkon ti, qka pret për i teje ma shumë diqka? Ka marifet kjo mesele? Rojnë ti ka ma larkë? Por se du të mi qëndru, djetarit dhe rinë fond, tha, e nisë mja ma masanej, mësë të ma këti një shpinën. Tha, thana ta, Kalu e malena alla nukatila Fise bilillahi Than Sna kam bet neve për vetë se me bo luft Fise bilillah Kshirëm nuk than vetëm nukatil Por se thotip një kethiri Than edhe fise bilillah
që shpesh nga thejna, e bëj këtë punë, fisebillave. A për një farfëre i dhënot 100 vjetës të folë, a fisebillat, thëtë. Thëtë, na këtë punë, fisebillat në të vonë. Ua kadë u khrijgjna min dijarina, ua abnajna. E thëtë, një kosisht, na më shpia s'kina, edhe familje s'kina, s'na kamet më neve kur gjonë. Neve veçme që fisebillat me bo luft në kamet. Të alo, kështë shqibet e na, shpijat në e morën, familjet në e morën, grat në e morën, neve sa ka mejtë, kur gjohë për vetë se me bo luft, fise bilillah. Felemma kutiba alihimul kitalu, te wallau illa kalile minhum, wallahu alimun bidhalimin. Dhe këtu kina me ndërprej dhe kësë nësatë. Thëtë kur Allah më hatyve u aboni farz luftën, thëtë shumica prej tyre, ja këthi në shpinën për nga mberit Shamuel e Allah vazhëllë njef më së miri zullum qalët. Kjo punë është të rëndë, vlazni. Njeri që e njës një punë fisebillah nuk i banë dë njete. Ka mu atregu një tregim, ka mu atregu një tregim, ka mërmoni e pëshinket. Luftën 2001, kur një pjesë ushtarëve u bëshin gati me hi në Maqedoni për me imbrojtë vatoni, njëni prej komandantëve u apatbo një test ushtarëve. Kjo është historinë, gojnë i mërtë, lidhen meselet. Duke ndejtë shumica ushtarëve ati, ju pa thonë e kam një dost, për shumë lirë pare jep viza për Gjermani. Shumica në sopë që ishen, shkuni regjistru në emrat me marë viza për Gjermani, a ka nërë kurse me një me bo, luft me mbrojt vatonin e imanin. A që njësët me mbrojt vatan e iman, si koment e viza Gjermanijës. Gruja si koment. As me ndrej shpi si koment. A ka dolë, fise bilila me bo një punë edhe kur gjo mos interesant. E komandon të përvejsh i vadash kelmi këtë veçatimve që nga rënqin mos vizave. Se me ato s'ka hajt. Me ato s'njësët bit pazar se t'lon në loq për gjimski dhe patligjona. E me shumë njerëzis njësët as në bit pazar se t'lon në loq për kur gjohit, Zotin arujtën e drejtof, vazhdojmë inshallah në ditën e nërsëm, nesërme, u elhamdulillahi rabbil alemin, këra me folë nesër apet për këtë pengamber, gjysmën tjetër të jetës së ti.